Le cook, ce n'est Boris. Le cook, ce n'est fils d'église. Le cook, c'est... Je vous dis plus. Vissoumi, de vitesse. Victoire, victoire, victoire. Oh, ça va, lindo. Pour tes vieux diables. Ah, puis, ah, c'est un sac. Je vais lire le cook, c'est un sac. Un sac, c'est un sac. Égalis, c'est le cook, c'est le cook. Jugenska druhá ekonomiku je a familiáre. Jugen nepokladu, talu, pobuzu, menšiní legendáre v centréve. Polugan báre sa pet kabín, ora, elogalís, pavien, liste bez prílí, aj píta, evole, evrišení. Në rrugët e kështetit të nga qatrave, në shtëpit tuaja, në apartamentet tuaja, në zhegur e vapës dhe në ngrisën e dimrit, gjithore kam djelë, zemër kuksiane, optimizmin, pëzimin, shpresën për të situasjon e kur, e sa që fëm, për e në shtëpjarin, për kërën tuaj, për kërën fristi, me dignitet, me pun, me roga dhe paga dignitose, këtu, në kursin tuaj, në kursin tuaj, në kursin tuaj. Ndryshim do të thot mirqenje, mirqenje do të thot paga dignitose, që mund vinë vetëm nga një ekonomi që punon, funksionon, prodhon, ha vende pune, nga një ekonomi e cina funizohet nga rinia e arsimuar, Lini e kuksit, u këndo e më ju! Në shumë shpejt, do të marë fund diskriminimi, në bulja universitetit, ju jap fjallën se një ndër inkubatorët e teknologjisë informacionit, në bashkëpunim me universitetin më të shuar në të fush në Austri, të papër këtu në kukës! Jo tjeshtë e vetëm në një qendër arsimimi, kualifikimi dhe investimesh Gjermane, Austriake, Amerikane dhe të muaja për një në kuksit, për të të kërënë atë që ka për zoti kërë qendër për një njës për të njësë të një shqipëris dhe pasenës dhe kërënëri për ekonomin tonë, për kulturën tonë, për turismin tonë. Ju fërën në vej nga zemra që kur nuk u të rëzurat, ishë gjithë në në përse përës, kundër të keqës, përës për kërëci, 8 vite të shtime, 8 vite diskriminim, 8 vite poshtrim, 8 vite vërfri, mos një aroni, me 25 pil, as një vot për ato që pashtrojë kuksin dhe kuksanët, as një vot për të këtëtim, për të tua, për partim demokratike, për vërën, zëtë të bërë kuksin dhe kuksanët, zëtë të bërë shqipin, zëtë të bërë Suzanën, Suzanën! Thank you.
Go!
Aí,